Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Qeveria i heq pasaportën diplomatike Arben Ahmetajt në një shkres të Ministrisë së Punëve të Jashtme që mban datën e dieshme të gjitha misioneve diplomatike e konsulatave shqiptare në botë, ju kërkohet shpallja e pavlefshme dhe jashtë qarkullimit e pasaportës diplomatike të ish zëvëndës kryeministrit me vlefshmëri deri në 2033-shin. Kërkesën për nxjerrjen e pavlefshme të pasaportës diplomatike të Arben Ahmetaj Tirana zyrtare e bazon në një vendim të qeverisë të 2019-s për kriteret për lëshimin e pasaportës diplomatike atyre të shërbimit. Kjo lëvizje vjen vetëm 2 javë pasi vendi Arben Ahmetaj si deputeti i Partisë Socialiste i kaloi Plerent Ndrecajt. Ahmetaj është vënë në akuzë nga SPAKU si i dyshuar për korrupsion, pastrim parash e fshehje pasurie. Korrikun e kaluar u arratis nga vendi. Top Albania Radio. Reforma zgjedhore krye komisioneri Ilirian Celibashi thirrje partive politike të ulen në diskutime për të mundësuar ndryshimet e nevojshme. Natyrisht zgjedhjet do të bëhen, nuk di të them se çfarë impakti do të ketë në lidhje me standardin teknik të organizimit të zgjedhjeve të ardhshme. Do të ishte mirë që shumica qeverisë dhe opozita të angazhohen për të realizuar këto ndryshime sa më shpejt që të jetë e mundur. Celibashi shtoi: se si administrohet procesi zgjedhor sot në nivelin e qendrës votimit dhe të KZZ-s, për mendimin tim se nuk dua të jap një propozim që më duket emocional, është thojse tërsisht jo profesional, më së paku. Sa i përket votës së emigrantëve, përsëriti thirrjen ndaj kuvendit që të plotësojnë kuadrin ligjor që emigrantët të kenë mundësi të votojnë në parlamentaret e 2025-s. Celibashi kujtoi se ky është urdhër i gjykatës kushtetuese që duhet zbatuar. Sa kohë që mungon ligji, çfarë aktin ligjor do nxjerrësh ti si institucion? Flamur Noka thot se bashkimi i demokratëve është çështje ditësh. Është e vërtet që ne kemi thënë që muaj janar do të jetë muaj i bashkimit dhe ne jemi në thuajse në përfundim të këtij procesi. Presim që kryetari i grupit parlamentar dhe disa kolegë të tjerë të kthehen nga një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të konkretizojmë gjithçka. Duket se mesazhin e bashkimit të demokratëve që sipas tij është i padiskutueshëm, Noka e kishte edhe për deputetët e lodhur nga pritja. Zoti Gjekmaraj nuk ka thënë për asnjë moment që bashkimi do të ndodhë. Bashkimi do të ndodhë. Unë jam në kontakt përditshëm me çdo njërin, me kryetarin e grupit, zotin Bardhi, me zotin Gjekmaraj, të cilin e kam edhe mik, dhe me të gjithë të tjerët. Nuk ekziston asdikundi asnjë hije e vogël dyshimi për bashkimin. Pas ceremonisë kur Tirana mori zyrtarisht presidencën e rrjetit më të madh të qyteteve të Ballkanit B40, kryebashkiaku Erjon Veliaj priti në takim kryebashkiakun e Prishtinës për Parim Rama. Veliaj theksoi bashkëpunimin e shkëlqyer mes Tiranës dhe Prishtinës. Është një bekim i madh sot që vllajin për Parimi është me ne në Tiranë, edhe këtë xhamadan kuqezi ta jap edhe për simbolikën e një transferimi të një titulli shumë të rëndësishëm që është qyteti europian i sportit nga Tirana në Prishtinë, me shpresën që do të jetë padyshim një energji kuqezi, por edhe një punë mirë për qytetin, edhe si përgatitje një titull tjetër të madh të organizimit lojrave mesdhetare në Prishtinë, por edhe si një mënyrë për të bënë njerëzit bashkë. Velia i priti edhe kryebashkiakun e ri të Athinës, Haris Dukas. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme sot që presim kryetarin e ri të bashkisë Athinës, Haris Dukas në Tiranë. Ai vërtet ka filluar vetëm përpara një muaji, po më vjen vërtet mirë, bëhet qefi në emër patjetër të bashkisë, por dhe qytetarëve të Tiranës që udhimi i parë është në Tiranë. Uroj që ky udhim të jetë një augur i mirë, të jetë sukses për ju, për stafin tuaj, për skuadrën e Athinës, edhe të jetë një kontribut i jashtëzakonshëm në marrëdhënie shumë speciale që Tirana dhe Athina kanë bashkë. Lajmi nga rajoni. Përdorimi vetëm i euros për pagesa në Kosovë dhe që kundërshtohet nga serbët pasi nxjerrja është lojë dinarin, ndan edhe Albin Kurtin e Vjosa Osmanin. Kryeministri tha se nuk ka tërheqje. Euroja është valutë e cila na vjen neve nga Bashkimi Evropian. Ne nuk jemi duke i thënë askujt merre valutën lek të Shqipërisë, as ndonjë valutë të re dardan të Kosovës, por euro. Euro si mjeti i vetëm i pagesës edhe i shitblerjes i përcaktuar në mënyrë të qartë në Republikën e Kosovës nuk është një çështje e negocueshme.
Por presidenti Osmani është për shtyrje të zbatimit të rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës lidhur me euro. Nganjëherë nga aspekti teknik, deri në momentin e realizimit mund të marrë më shumë se sa një muaj ose dy. Për këtë çështje besoj se si do të realizohen në praktik sa i përket përputhshmërisë në këto pjesë ku është sfiduese, do të ketë një dakordim këto dy ditë. Jam për atë që zbatimi të jetë i plot e jo vetëm në letër. Dhe të gjithë e dim që për të pasur zbatim të plot, na duhet edhe përkrahja e aleatëve tonë. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili. Qysh me shty, domethënë nuk është çka me shty. Ai bjen që me shty që më thon pej nesrit mundet me hi një automjet pa rregull i pa licencum s'ka gale, kush mundet me marrë përgjegjësi? A është dikush që mundet me pritë Bankën Qendrore këta? Apo përpiqem të shpjegoj që kjo mundet me pas një kohë tranzicionit. Ne nuk po merrem me individualisht me qytetarët serb. Ata janë të mirë se ordër dhe të mirë pritur. Ti bashkangjiten sistemin financiar të Kosovës. Ish-ministri i infrastrukturës Pal Lekaj u dënua me 3 vjet e 8 muaj burg për shpërdorim të detyrës zyrtare dhe dëmtim të buxhetit të Kosovës. Dënimi i dhënë sot nga gjykata themelore në Prishtinë lidhet me rastin e ndarjes së 53 milionë eurove shtesë konsorciumit të Bechtel Enka për ndërtimin e autostradës Arbën Xhaferi. Për 3 vite e gjysmë Lekaj i ndalohet ushtrimi çdo funksioni në administratën publike. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar i sekuestron rreth 1 milion euro pasuri i shefit të operacionales Oltion Bistri. Në njoftimin zyrtar thuhet se nga hetimet e kryera dhe provat e administruara deri tani është evidentuar se nga 2015 në vijim Bistri dhe familjarët e të afërm të tij kanë kryer disa transaksione të dyshimta në lidhje me shitjen e blerjen e pasurive të paluajtshme. Kishin lënë takim në një qendër tregtare në Tiranë ku do të shkëmbenin kanabis, por u kapën nga policia dhe ranë në prangë. Në kuadër të operacionit të koduar lokacioni, uniformat blu arrestuan 4 të rinj. Kjo ndodhi në momentin kur do të shkëmbenin 16.2 kg kanabis. Pima narkotike ishte fshehur në thas të zinj në bagazhin e një makine. Lajme nga bota. Gjykata kryesore Kombeve të Bashkuara sot jep vendimin lidhur me rastin e ngritur nga Ukraina kundër Rusisë për dyshime të financimit të terrorizmit dhe diskriminimit racor. Kjo pasi Moska aneksoi gadishullin e Krimes në 2014-ën. Kievi akuzon Rusinë se është shtet terrorist. Mbështetja e Moskës për separatistët prorus në lindje të Ukrainës ishte pararoje pushtimit. Ish kryeministri i Pakistanit Imran Khan dhe bashortja e tij Bushra Khan u dënuan secili me nga 14 vite burg lidhur me shitjen e palishme të dhuratave shtetërore. Lajmin e dha partia e tij. Në këtë vendim përfshihet edhe përjashtimi me 10 vjet nga mbajtja e një posti publik. Një grup militant irakian i lidhur me Iranin e që dyshohet se qëndron pas sulmit me dron ku u vran 3 ushtar amerikan në Jordani, njoftoi për pezullimin e operacioneve ndaj forcave të Shteteve të Bashkuara. Kjo pasi Washingtoni vendosi si të përgjigjet për sulmin, por nuk dha më shumë detaje. Sport. Hidhet shorti fazës çerek finale të Kupës së Shqipërisë, Gogla dhuruan përballje interesante, Teuta do të sfidojë Tiranën për një vend në gjysmëfinale. Ndërsa Partizani Kukësin, Laçi Egnatia dhe Erzeni Vllaznia janë dy sfidat e tjera. Ndeshjet e para do të luhen në datat 20 dhe 21 shkurt, ndërsa takimet e kthimit në datën 5 dhe 6 mars. Parashikimi i motit. Edhe në vijim në vendin ton do të dominoj moti i kthjellët, era fryn e lehtë deri mesatare. Në vlerat minimale dhe maksimale, temperaturat luhaten nga -4 në 12 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Ersilda Doko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.